që këtu hynë institucionës shëtërore, a shëkëjën vetë vetë, se 16 vetë nuk më ga lejen, nuk më ka thonë një dishka që ti zotrin nuk e përfito këtë, e këtë, për këtë arsye. I ku a shëkëja, është, po themi, pjesë tjetër e këti problemi. Flasim tani për raportin me bashkin dhe për planin e bashkis që ka për zonën të po pra, uaj. Se ju nuk jeni dhe kort. Po pra, përsh, nëse a shëkëja do më vlerëson të mod, do më, më hipotekën, do vinë të pjesat tjetër që sa po të aprashtojnë mm -hmm. kontratat, të mënyrë e shkëmbimit. Në zonën tonë, mënyrë e shkëmbimit nuk është bërë në mënyrën e duhur, sepse unë e humë pësot se jam paletë. Dësta, ajë pëtjetin, do shta edhe përfito, po dhe ajës përfito, përsa i përket kësaj e kështë e prashtrimit të kontratës. E kontrata që ka prashtruar bashkia, në gjithdo loj institucion, në gjithdo loj vendi që që në si avokat, si jurist, në vend ku të shkosh, në kanë në qëjtë kjo, kjo kontrat është, është një, e një anshme. Pse është e një Te ka i kontrat, në nuk e firmos do të ti, nëse nuk vetë deklarohë për para që me shkrimin tëndë që unë ta dhërojkë të pronë me dëshirë. Në zonën tëndë asë një nga ne, po them dhejmë sot, nuk ta dhërojkë ushë pronën me dëshirë.